Teksa në ndajnë edhe pak dit nga votimet e 14 majt në Kurbin, por shpërndajnë para nga individ të Partisë Socialiste për të bler votat. Denoncimi është bërë nga Islam Ismaili, përfaqësues i ligjor i Partisë Demokratike në Kurbin, i cili sqaron me detaje se si në fshatra dhe zonat të Kurbinit po ndërhyet për të bler vota në favor të mazhorancës. Madje me prova konkrete, përfaqësues i Partisë Demokratike shton se janë shantazhuar edhe persona që marrin kemp se nëse nuk votojnë Partinë Socialiste do t'u hiqet ndihma. Kena pas të dhena për shpërndarje parash në fshatin Shlinc, kena pas të dhena për shpërndarje parash edhe në zonat e Fushë-Mamurzit dhe në zonat e tjera, si dhe po kanë ndërhyrë deri tani edhe në zonën e Gurzit në disa vene, në disa pika. Kemi pas të dhena mjaftueshme dhe për shantazh ndaj mësuesve dhe ndaj mjekve dhe ndaj gjithë punësuarve. Një rast shumë që më ka lanë për shtypje shumë të keqe, një invaliti, po të duhet një javullap edhe me emër, me 18% shikim, që trajtohet me ndihmë me këto si invaliditet, i këshin shku dhe i këshin thanë që ose s'na jep një votën, do të heqim atë invaliditetin. Tani sot ka të dhënë edhe për manovrimet e tjera, për marrje bllokim pasaportash e të tjera. Ismaili i ka bërë thirrje policisë dhe prokurorisë që të ndërhyjnë në këto situata dhe të vendosen përpara drejtësisë këta persona që kanë kryer krim zgjedhor.